Një ngjarje pa precedent ka ndodhur mes prokurorisë dhe gjykatës së Lezhës. Prokurori Sabri Kastrati kërkon sekuestrimin e pajisjeve elektronike të gjyqtarëve e sekretarëve të gjykatës së Lezhës, nisur nga një hetim për falsifikimin e një vendimi gjyqësor. Prokurori ka ngritur dyshime të forta se ky vendim falso ka dalë pikërisht nga administrata gjykatës së Lezhës. Në realitet, gjyqtari Ilir Përdeta, që ka gjykuar çështjen, ka vendosur pushimin e dosjes gjyqësore, për shkak se nuk ishte paraqitur padici. Por ndërkohë gjatë hetimeve, ka rezultuar se padici ka marrë një vendim nga gjykata e Lezhës me firmë dhe vulë dhe e ka dorëzuar në gjendjen civile të Lezhës, duke kryer kështu edhe divorcin. Deri tani nga hetimi i kësaj çështje, dy persona kanë rënë në pranga, ndërkohë që dy personat ndodhen në arrest shtëpie. Ndërkohë gjykata e Lezhës e ka kundërshtuar sekuestrimin e bazës elektronike nga prokuroria dhe ka ankimuar në gjykatën e Laçit këtë vendim. Ende nuk ka informacion nëse po punohet në këto pajise, që aktualisht prokuroria kërkon konfiskimin e tyre, dhe ende nuk dihet se cila është arsyeja që gjykata ka ankimuar vendimin e prokurorit. Për News 24, Elidon Dreka, Lezhë.